Presidenti i Turqisë Recep Tayyip Erdoğan i kërkoi sërish Kosovës rishqyrtimin e vendimit për hapjen e ambasadës në Jerusalem. Kërkesa e tij ishte pjesë e urimit për kryeministrin e Kosovës Albin Kurti, i cili të hënën u zgjodh për herë të dytë në këtë post. Në letrën e presidentit Erdoğan thuhet se Turqia, si gjithmonë edhe në periudhën e ardhshme, do të solidarizohet në çdo fushë me popullin vllah të Kosovës. Zoti Erdoğan tha se me që e din se dhe Zoti Kurti, siç tha ai, ka gjithashtu shqetësime në lidhje me çështjen e ambasadës së Kosovës, mendon se do të ishte e dobishme për qeverinë e Kosovës që të rishikonte këtë çështje brenda kuadrit të rezolutave përkatëse të Organizatës së Kombeve të Bashkuara dhe të Drejtës Ndërkombëtare. Kosova hapi me 14 mars ambasadën e saj në Jerusalem duke nxitur reagimin e autoritetit palestinez, disa vendeve të Ligës Arabe dhe të Turqisë, e cila u bëri thirrje udhëhecësve të Kosovës të heqin dorë nga ky hap, siç u tha i papërgjegjshëm. Hapja e ambasadës u bë pak kohë pasi që Kosova dhe Izraeli vendosën marrëdhënie diplomatike në bazë të një marrëveshjeje për njohje të ndërsjell, e cila u arrit në kuadër të një dakordimi për normalizim të marrëdhënieve ekonomike Kosovë-Serbi të ndërmjetësuar nga Shtëpia e Bardhë në shtator të vitit të kaluar. Bashkimi Evropian e vlerësoi për keqardhje vendimin e Kosovës po ashtu. Kosova u bë vendi i tretë që hap misionin e saj diplomatik në Jerusalem. Në fund të vitit 2017, ish-presidenti amerikan Donald Trump shpalli vendimin e qeverisë së tij për të njohur Jerusalemin si kryeqytet të Izraelit dhe në maj të vitit 2018 hapi ambasadën në atë qytet. Guatemala është vendi i dytë që është vendosur ambasadën nga Tel Avivi në Jerusalem. Turqia radhitet e treta në mesin e investitorve më të mëdhenj në Kosovë dhe ishte ndër vendet e para që kanë njohur pavarësinë e Kosovës. Analistët besojnë se reagimet rreth hapjes së ambasadës në Izrael nuk do të kenë ndikim në marrëdhëniet dypalëshe Kosovë-Turqi, ndërsa tërheqin vërejtjen se vendodhja e ambasadës përcaktohet nga vendi mikpritës. Kosova shpalli pavarësinë e saj në shkurt të vitit 2008 dhe është njohur nga mbi 100 vende të botës derisa kundërshtohet nga Serbia dhe aleatja e saj Rusia. Njohja nga Izraeli është vlerësuar si një nga njohjet më të rëndësishme. Për Zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë.